Zotë Haxhi, përshëndetje. Përshëndetje. Shpallet gjendja e emergjencës, si do të ndikoj kjo gjendje emergjence në stabilizimin e situatës, kur parashikimi I kryeministrit në fakt ishte shumë pesimist, sa I përket si furnizimit, por edhe çmimit? Tani, shpallja e gjendjes e emergjencës mund tjetë justifikuar në kushtet kur operatorët e tregut energjetik nuk kanë mundësi për të siguruar burimet e nevojshme për të hedhur në rrjetin energjetik. Me gjitha të, kjo nuk do të thotë që automatikisht do kemi rritje çmime, pasi VKM-ja që është miratuar sot, jo domosdoshmërisht të çon në këtë drejtim, aty është qartazi përmendur që operatorët duhet të shkurtojnë investimet e panevojshme dhe të përqendrohen në sigurimin e burimeve financiare. Pra duket sikur situata është një emergjencë për shkak të gjendjes së rënduar financiare të operatorëve energjetik në vend. Po nëse nuk do të ketë rritje çmimit të energjisë, çfarë pakete ka propozuar se do të prezantoj zoti Rama nesër për të mbrojtur shtresat në nevojë? Kjo pastaj të çon në një rritje çmimi. Pra, nëse do ketë një paketë mbrojtje për shtresat në nevojë, nënkupton që do më përpara do kemi një rritje çmimi dhe pastaj do mbrojmë disa shtresa dhe disa të tjerë nuk do I mbrojmë. Pra, ajo tingëllon si rritje çmimi, po vetë VKM-ja nuk është e tillë. Pra, VKM-ja jo domosdoshmërisht do të sjellë një rritje çmimi, por nuk e përjashton dhe rritjen e çmimit. Në fakt, unë nuk e shoh situatën që duhet të shkojmë drejt një rritje çmimi, sepse kemi një rritje çmimi në tregjet ndërkombëtare, pasi ky ka qenë një vit jo I keq energjetik, nëse shikojmë bilancin e 6 mujorit të paktën, nga shifrat e publikuara nga ERE, rezulton që kemi eksportuar më shumë se sa kemi importuar. Pra, do të thotë që ne kemi pasur burime ujore dhe kemi shitur unë bilanc nuk e bëj dot se sa kemi arktuar nga këto shqitje dhe a kanë qenë të nevojshme këto arktime për situatën e rënduar financiare të kompanive. Po, arsyeja kryesore për rritjen e çmimit nuk mund tjetë rritja e çmimeve në tregjet ndërkombëtare për një vend si Shqipëria që është një shtet që prodhon. Por pikrisht kjo ka qenë... Nuk është I varur vetëm nga importet. Pikrisht kjo ka qenë edhe... Ajo çfarë ka shtyrë shumë ekspertë energjisë të thonë që kemi të bëjmë me një keq menaxhim, pra kemi shitur energji, nuk kemi ruajtur rezervat ujore në përkaskada për të përballuar edhe një situatë të tillë. Mund të jetë ndër shkaqet që tani gjendemi në këtë situatë që nuk përballojmë dot nevojat e brendshme me energji dhe jemi të detyruar të dalim në tregje ndërkombëtare ku edhe atje duket se ka një kërkesë të shtuar. Dhe çmime të rritura. Me sa duket... Po importuar, nuk mund ta përjashtojmë edhe këtë shkak përse jemi në këtë gjendje, pra një keq menaxhim. Nuk duhet përjashtuar, por ama nuk është e thënë që të ketë qenë një keq menaxhim. Unë nuk e di se si ka qenë niveli I hidrocentraleve gjatë periudhës së 2021-shit, por ne jemi në një situatë të përkohshme, kjo duhet thënë. Pra, rritja e çmimit të energjisë është një situatë e përkohshme, nuk do të vazhdoj gjithmonë. Është një situatë që erdhi si pasoj e harxhimit të rezervave energjetike, më konkretisht të gazit të lëngshëm, dhe Europa dhe Kina u gjendën të papërgatitur dhe pa rezerva dhe vrapuan që të sigurojnë këto rezerva energjetike. Dhe kjo solli një rritje çmimi, por tregu do stabilizohet, edhe VKM-ja parashikon gjerë në prill, pra parashikohet një periudhë përkohshme dhe ti nuk mund të shkosh me një rritje çmimi të përhershme për një situatë të përkohshme. Që kjo është paralajmëruar. Ky është mendimi im. Pra, rritja e çmimit
ka disa faktor nëse do bëhet. Dhe faktori kryesor nuk është rritja e energjisë në tregun ndërkombëtar për një 6 mujor, sepse korporata jon duhet jetë e aftë që ta parashikojë një situatë të tillë për një 6 mujor, pa që nevoja që të lëvizë çmimin. Nëse do e lëvizë çmimin, do e lëvizë për arsye të tjera të brendshme, jo të jashtme. Por a është kjo e justifikuar për të rënduar tek konsumatorët një situatë të tillë, qoftë për nevoja të brendshme, kush do t'i mbrojë konsumatorët në këtë situatë ku thuajse të gjithë ekspertët mendojnë që është e pajustifikuar një rritje çmimi e energjisë? Tani, nëse i referohemi nivelit të humbjeve në rrjet, ky nuk është një faj as i bizneseve, as i qytetarëve. Dhe niveli humbjeve është jo i vogël. Pra, nëse përjashtojmë nga llogaritjet këtë nivel humbjesh teknike dhe jo teknike që kemi ne në rrjet, që nuk jam i sigurt sa është, po është diku te 20%. Pra, nëse e përjashtojmë këtë efekt financiar nga humbjet dhe përsëri energjia shitet me humbje, atëherë është e përligjur një rritje çmimi. Po nëse ky efekt i humbjeve në rrjet na çon neve që të rrisin çmimin, atëherë nuk është e përligjur në gjykimin tim. Sepse është defekt i korporatës dhe duhet ta mbaj këtë humbje përsipër. Pa, Zoti Rama ka theksuar se çmimet, duke paralajmëruar një rritje të mundshme, pavarësisht se nëse përmirësohet situata, nuk do të kthehen më në gjendjen që janë aktualisht. Është një alarm që ndodh vazhdimisht dhe pastaj kur situata normalizohen, ulen çmimet, tregohet se ka pasur një mirë menaxhim nga ana e qeverisë, apo vërtet qytetarët do ndodhin para një fakti të tillë? Tani, nëse i referohemi çmimeve ndërkombëtare, parashikimet janë që situata do stabilizohet. Jo vetëm të energjia, po të gjithë çmimet në përgjithësi, pra të gjithë inflacioni i momentit i cili ka përzyer disa nivele normale, pritet që situata deri në 6 mujorin e vitit të ardhshëm të stabilizohet për shkak të rifunksionimit të gjithë zinxhirëve të tregtisë. Nëse i referohemi vetëm çmimeve të importuara, pra nëse themi që çmimet dhe këtu përfshim dhe çmimin e energjisë do të rrinë në këto nivele, pra do të rrisin çmimin e energjisë dhe nuk do të rikthehemi më te këto çmime që kishim, atëherë kjo tregon pikërisht që nuk kemi të bëjmë me një situatë të vështirë për shkak të çmimeve ndërkombëtare, po kemi të bëjmë me një situatë që vjen si rrjedhoi e ineficiencës së brendshme dhe detyrohemi që të rrisim çmimet e energjisë për të përballuar këtë ineficiencë të brendshme. Ju falenderoj shumë që ishit sot me ne.